si të kryej një pagesë fature të fiskalizuar në Credins Online. Hyni në Credins Online duke u identifikuar përmes kodit tuaj PIN, fingerprint ose Face ID. Përzgjidhni menun të majtë. Klikoni Transfertat dhe më pas zgjidhni Kryej një transfert. Në varësi të bankës në të cilën ka llogari përfituesi, zgjidhni llojin e transfertës, xhirim brenda bankës ose transfert brenda vendit. Për të paguar një faturë të fiskalizuar, klikoni opsionin Pagesë fature elektronike. Automatikisht do t'ju shfaqen dy fushat e reja. 1. Numri faturës, I cili duhet të plotësohet sipas formatit të duhur. Në qoftë se fatura nuk ka fund 2021 vitin, të shtohet manualisht. 2. Kodi NIVF, kod unik I detyrueshëm për çdo faturë e transfert, I cili duhet të plotësohet me saktësi si në faturë, 36 karaktere. Nëse është zgjedhur opsioni ruajtur, për përfituesin do të shfaqen të plotësuara automatikisht fushat e tjera. Shuma e transfertës duhet të jetë në të njëjtën monedhë me faturën e fiskalizuar. Plotësoni me kujdes të gjitha fushat e tjera të transfertës. Sidhni llogarinë dhe klikoni Dërgo. Në fund, shtypni Më dërgo tan dhe konfirmoni të dhënat e transfertës. Transferta juaj u krye me sukses. Credins Online, banka në dorën tuaj.